ne e kemi deklaruar votën tonë, ne nuk jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje politike, nuk jemi të gatshëm për kompromise me lëvizjen vetëvendosje, e patë edhe sot edhe një vazhdim i seancës i dështuar, në fakt janë rrethanat e cilat nuk po ndryshojnë mirë, po ajo çfarë po kërkohet në këtë rast prej lëvizjes vetëvendosje është që të ndryshojë dhe të imponohet vota e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Si që kemi potencuar disa herë, deputeti është i lirë dhe nuk i nënshtrohet asnjë mandati detyrues, është përfaqësues i popullit, askush nuk mund ta detyroj dhe t'i kërkoj votën, por ai është i lirë që të votoj. Ne tani me jemi shprehur disa herë që ne jemi të gatshëm që të kemi marrëveshje politike. Kryetari i Kuvendit zgjedhet në dy forma, ose me marrëveshje politike, ose duke sjellur një kandidat i cili do të ishte i pranueshëm, e ne kemi potencuar disa herë që për Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk ka asnjë kandidat të cilën do ta votonim, pikë së pari për shkak të historisë së tyre, për shkak që janë shkelës të vazhdueshëm të Kushtetutës. Zoti Dehari nuk ka asnjë autorizim që të thras takime konsultative, na tashmë jemi në proces të votimit. Thjesht zoti Dehari për shkak të moshës bën kryesimin e seancës konstituive, e cila siç duket nuk po përfundon për shkak të bllokadës së tyre, mirë po ai nuk ka autorizime. S'kemi qenë, ne e kemi deklaruar votën tonë, ne nuk jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje politike, nuk jemi të gatshëm për kompromise me lëvizjen vetëvendosje dhe rrjedhimisht nuk kem arsye për çfarë të marrim pjesë në takim. Lëvizja vetëvendosje në këtë pikë ka përgjegjësinë kryesore për zhbllokimin e institucioneve dhe konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Është partia e cila ka dalë para në zgjedhje, si e tillë duhet të krijojë shumicën parlamentare dhe këtë nuk po mund ta bëj. Lidhja Demokratike e Kosovës, siç e dini, janë 15 parti parlamentare. Domethënë, ne jemi deklaruar që nga fillimi që nuk jemi të gatshëm për marrëveshje politike dhe kryetari i Kuvendit rrjedhimisht duhet të bëhet me marrëveshje politike. Këta nuk dëshirojnë të bëjnë me marrëveshje politike, janë edhe 14 parti të tjera, 13, domethënë nëse heqim këtu LDK-n dhe Lëvizjen Vetëvendosje, i kanë, ne jemi 20 deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës prej 120-ve, janë domethënë edhe të tjerë të cilët janë të gatshëm të hyjnë. Është pa aftësi dhe përgjegjësi e tyre për të krijuar një shumicë të cilën ata s'po mund ta krijojnë. Kandidaturat sigurisht që vinë si rezultati i marrëveshjeve politike, normalisht që nëse Lëvizja Vetëvendosje ka marrëveshje politike me grupe të tjera politike në Kuvend, atëherë ata marrin votat e atyre grupeve. Domethënë ne nuk kemi vot as për partnerët e koalicionit të Lëvizjes Vetëvendosje.